Rreth 3.400 92 bim kanabis janë zbuluar nga kontrollet e policisë të ushtruara në disa fshatra të thella në Shkodër. Bimet e gjetura u azhësuan me anë të djegës, ndërsa kultivuesit e tyre nuk dihen ende. Në kuadër të fazës së 7 të mega operacionit policor antikanabis të kuduar Alpe të Pastra, policia ka zbuluar me anë të dronëve 6 raste të kultivimit të bimve narkotike. Në kuadër të kësaj faze, u azhësuan në total 3.491 bim narkotike kanabis sativa, për të cilave 304 bim në Pult dhe Theth, në Shkodër 1.021 bim në fshatin Rapsh Malësi e Madhe, 2.166 bim në fshatrat Shllak dhe Temal në Vaun e Dejës. Në operacion u përfshin 100 forca policore të komisariateve të policisë Shkodër, Vaun e Dejës dhe Malësi e Madhe, si dhe 6 dronë. Mega operacioni policor antikanabis Alpe të Pastra vijon, materialet procedurale i kaluan prokurorisë Shkodër për veprimet të mëtejshme hetimore.